Gostivari është qytet në Republikën e Maqedonisë, i vendosur në pjesën e epërme të regionit të fushës së Pologut. Është njëra ndër komunat më të mëdha në shtet, me popullat prej 81.022 banorëve dhe ka sipërfaqe prej 1.321 km2. Qyteti përfaqëson qendër administrative, politike, qendër biznesi dhe kulture për mbi 80.000 banorë, prej cileve brenda qytetit jetojnë afër 38.000 banorë. Qendër tipike multikulturore. Këtu jetojnë shqiptarë, maqedonas, turqë, romë e të tjerë. Sa i takon sferës arsimore në Gostivar dhe rrethin, kemi mbi 10 shkolla fillore, disa shkolla të mesme, kolegje private, disa nga drejtimet e fakulteteve të dispersuara të universiteteve ekzistuese në vend, dhe organizatat ndryshme jo qeveritare, cilat kontribuojnë për të mirën e përgjithshme. Në mesin e organizatave të sektorit civil, ekziston edhe Fondacioni i Shkencës dhe Kulturës, Dituria. Asociacion në ky i cili i përkrah dhe i stimulon dijen dhe vlerat e mirëfillte intelektuale. Duke synuar që të ngrej kuadrët shëndosha, të cilët do të kontribuojnë në zhvillimin dhe progresin e shoqërisë sonë, Dituria orvatet të avansojë përpara proceset arsimore. Dituria ka për qëllim promovimin dhe kultivimin e dijes, shkencës dhe kulturës. Ky fondacion është rezultat i punës shumëvjeçare, edhe pse zyrtarisht shënon ditëlindjen e 5. Historia e këtij fondacioni është shumë e gjatë. Andaj, a thua vallë, cila është periudha kohore përgjatë së cilës ekziston Fondacioni i Shkencës dhe Kulturës Dituria, dhe cilat janë segmentet kryesore në të cilat orvatet të ndihmojnë? Në rast parë duhet të cekur atë se shkëndija e ideve të para lidhje me një veprimtari të kësaj natyre vërtet që daton shumë herët, do më thonë daton dikun viteve të 90-a, në kokat e disa bëmirësve dhe themi përkrasve të ides të së diturisë. Mirë po, ato faktografit të regojnë që vidi 1994 në fakt është nisme e parë, dhe më thane një bashkëpunimi në të cilën themi janë është kryu një simbios mes ideve, thënë ides materiale dhe asa ides ideologike që ne i themi, dhe ky bashkim ka sjell tek një rezultat, themi i majmë për studentët, për njerëzit që ndjekin proceset e dijes, mirë po kanë nevoj për përkrahje, themi, materiale në këtë mënirë. Dhe vitin 1994 në fakt të regon atë që ne plot 17 vjetë Dituria me radhë është në shërbim të këtyre proceseve, mundohet spaku të mbuloj, të paksoj dhimbjet, ose nëse mund të themi edhe të shëroj atë plagët e disa studentëve që her pas her i hasin gjithë studimeve të tyre, dhe për atë jemi të kënaqur me një veprimtari të kësaj natyre, që më vonë, dhe më thanë, këto janë nismat e parat të cilat të regojnë atë përkushtimin e bëmirësve të kësaj natyre. Mirë po, zyrtarisht, dhe më thanë, Fondacioni i Shkencës dhe Kulturës Dituria daton, dhe më thanë, themelimin e saj ka bërë në vitin 2005, këtu në Gostivar, ndërsa ideja e parë ka lindur në Slovaki, dhe më thanë, vitet 1994 të regojnë që Dituria funksionimin e vete ka filluar prej vitin 1994. Ndërsa këtu të ne në Maqedoni, do thënë, kur janë bërë edhe ato bashkimi asaj ideës, themi ideologjike dhe asaj materiale, dhe në konceptin juridik janë përshtatur një balafaqimi të kësaj natyre, i cili ka rezultuar tash me vetë themelimin e zyrave, hapjen një adrese të diturisë, dhe kështu me radhë ka vazhduar aktivitetin. Fushëveprimi i Fondacionit Dituria është i gjerë të gjithë përfshirës,
kur janë në pyetje proceset e avancimit dhe inkurajimit të dijes. Pjesë kryesore këtij fondacioni në këtë periudhë mbetet dhënje e bursave të shumta. Ndihma këto që ju ofrohen studentëve me qëllim i lehtësimit të shkollimit të tyre për gjatë gjithë vitit akademik, disa vjetë më radhë. Fondacioni Shkencës dhe Kulturës Dituria, kriteret lidhje me fitimin e bursës, vërtet i ka definuar dhe këto parametra, si duket, plotësojnë, janë komponentat të cilat plotësojnë njëra tjetërën. Dhe, mirë po, ajo që duhet të theksuar është se kriteri bazë, dhe ai që hap dyert dhe jep mundësinë ose ofron mundësinë e shfrytëzimit të kësaj burse është mesatarja, nota mesatare. Domethënë, e cila është në një farë forme ai qelësi i cili hap dyert të më të tjeshme. Por këtu nuk duhet lënur anësh edhe profesionin, domethënë zgjedhjen e profesionit ose fakultetit, drejtimin që studenti ka. Nuk duhet lënur anësh aspektin ekonomik, domethënë gjendja familjare, për të cilat ne kërkojmë disa dëshmi nga studentët për të parë realisht si është gjendja ekonomike në familjet e tyre. Fondacioni i Shkencës dhe Kulturës Dituria nuk kërkon kur një farë llogarie prej studentit përpos notës mesatare, përpos suksesit të cilin ai duhet ta mbajë në vijim, domethënë standard të qëndroj suksesit, nëse këtë e ka, nuk ka ndonjë llogari që duhet të jetë para fondacionit. Madje, fondacioni nuk kultivon ndonjë politikë të kësaj natyre që ne ju japim bursë studentëve edhe tani duhet të kërkojmë ndonjë shërbim prej tyre. Jo, shërbimi vetëm është që ata ta ruajnë me notën mesatare, të vazhdojnë me angazhimet gjatë kohës kur ata janë studentë, edhe normal, dhe më thonë, her pas her të kenë të mbajnë kontakte me fondacionin, asë gjë më tepër. Fondacioni Dituria ka ndihmuar shumë të rinj për gjatë ngritjes të tyre akademike, qoftë në nivel deri diplomik apo postdiplomik, gjithë të cilën shumica e të rinjëve e ndërrojnë. Një mundësi e tillë për post lehtësimit material, sigurisht që paraqet një ndjenjë të veçantë, të cilën njëri nga bursistët e studimeve pas universitare e përshkruan si në vijim. Shumë të rinj këtu tek ne në Maqedoni për skaj vullnetit dhe ambicieve për të arritur në jetën e tyre akademike, kushtet financiare nuk ju mundësojnë një gjë të tillë. Si bursisë diturisë, pa ta fatin dhe privilegjin që të studiojnë në një vend dhe universitet evropian si që është Zvicra dhe Universiteti i Luganës. Kjo universitet dhe vetë qëndrimi në Zvicër më mundësoj në përmjet interakcionit me student të kulturave dhe etnikumeve të ndryshme të përfitoj një eksperiencë të cilën nuk do të kisha mundur të arrija këtu tek ne në Maqedoni. Po ashtu, kushtet dhe të arritura shkencore në Zvicër më mundësuan një përgatitje që në të ardhmen të mund të ballafaqohem me sfida të ndryshme që mund të i hasim këtu tek ne në Maqedoni. Në vendin tonë ekzistojnë fondacione të ndryshme, të cilat kanë aktivitete dhe qëllime të përafërta. Mirpo, për dallim nga asociacione tjera, Dituria, kontribut të çmuar është duke dhënë edhe në hartimin dhe botimin e një reviste të mirëfillt periodike shkencore, e cila u krijon hapësirë punimeve shkencore të veprimtarëve akademik nga fusha të ndryshme shkencore. Fondacioni Dituria tashmë është shëndruar në një institucion të vërtet. Në kuadrë të këti institucioni është edhe revista shkencore, revista e mendimit shkencore, është titulluar Journal of Scientific Thought, ku unë jam krye redaktori kësaj reviste. Deri më tani Dituria ka publiku 5 numra të kësaj reviste, tash është në pritje edhe numri i 6 i kësaj reviste. Me këtë revist, Fondacioni Dituria ka dhënë një kontribut shumë të madh në sferën e shkencës, në sferën e mendimit të lirë. Jo vetëm që ka dhënë një kontribut të çmueshëm për autorë të ndryshëm, për punonjës shkencorë të ndryshëm këtu në Maqedoni, për t'i publikuar punimet e tyre shkencore, por në të njëjtën kohë ka dhënë edhe një hapësirë të madhe për autorë të ndryshëm botror që deri më tani kemi
rreth 15 autorë të ndryshëm botëror që punimet e tyre shkencore i publikojnë në revistën tonë Dituria. Do thotë jo vetëm që autorët tonë që kanë hapësirë të mund të publikojnë punimet shkencore, por të njëjtën kohë këto autorë apo edhe punonjës tjerë shkencorë në Maqedoni kanë mundësi, kanë hapësirë që të lexojnë punimet shkencore të shumë autorëve, shkencëtarëve, punonjësve shkencorë botëror që e kanë shumë vështirë t'i marrin nëpër kanale të ndryshme për shkak se duhet të paguhen e kështu me radhë. Kështu që revista e mendimit shkencor Dituria ka dhënë një kontribut shumë të madh për shkencën dhe ajo që e dallon nga revista tjera shkencore si Motra në Maqedoni është se ne punimet tona i publikojmë original ashtu si ka dorëzuar edhe autori. Nëse autori punimin e ka në gjuhën angleze, ne vetëm abstraktin e përkthejmë në gjuhën shqipe, ndërsa tekstin ngelen original në gjuhën angleze. Nëse autori është shqiptar, punimin e ka shqip, ne e publikojmë original në gjuhën shqipe, ndërsa abstraktin e bëjmë në gjuhën angleze. Kështu që ka një laramani të gjuhëve në kuadër të kësaj reviste që e dallon nga shumë revista tjera shkencore si Motra këtu në Maqedoni dhe Gjetiu. Dituria organizon ligjërata të rregullta javore për studentët bursist dhe auditorin e gjerë. Çdo të premte edhe të shtune në zyrat e kësaj vatre të diturisë. Në këto ligjërata përfshihen tematika shkencore dhe fetare, në cilat